Me rënien e murit të Berlinit, një sër ndryshimesh politike dhe ekonomike kanë përfshirë vendet e Europës lindore. E gjithë lindja ishte e përfshirë në një sër reforma të thella. Shqipëria nuk përjashtohej gjithashtu, megjithëse udhëheqja komuniste e kohës nuk ishte shumë e dëshiruar të ndryshonte fort sistemin. Megjithatë, në vitin 1990, presidenti asokoshëm Ramiz Alia dërgoi një grup ekonomistësh të rinj për të trajnuar, për të marrë eksperiencë nga pikërisht ndryshimi i sistemeve që ndodhen në vendet e Evropës lindore, si në Hungari, Poloni, Bullgari e të tjera. Në vitrinën e librit ne kemi sot të ftuar pikërisht njërin prej ekonomistëve të njohur, profesor doktor Anastas Angjeli, i cili ka ardhur sot me një kolan me 8 vëllime titulluar Ditari i Tranzicionit Ekonomik. Profesor, mirë se erdhe në vitrinën e librit. Urime për këtë kolan. Një nga pyetjet që më lindi kur i hodha një sy ishte çfarë ngjarjesh dhe zhvillimesh përfshihen në këtë vëllime të kolanës që keni përgatitur ju? Ditari i Tranzicionit Ekonomik, që ka 8 vëllime, nuk është një ditar i zakonshëm që mund të mbaj kushdo për jetën e tij, por është një ditar me specifik të veçantë. Ai nuk është bërë mbi problematikën ose mbi legjislacionin që ka zhvilluar Shqipëria në këtë tranzicion ekonomik, por është bërë në këndvështrimin tim, në idetë e mia, në diskutimet e mia, në publikimet e mia, duke përcjell në këtë mënyrë këndvështrimin tim për të gjithë ngjarjet dhe zhvillimet ekonomike të Shqipërisë, pa dyshim që do thoja që nuk është e vetmja ide ajo imja dhe e vërteta ajo imja, por të paktën është një udhtim historik, profesional, mbi të gjitha reformat që janë zhvilluar në ekonominë shqiptare në më shumë se 30 vite, të cilat përfshin liberalizimin e ekonomisë, liberalizimin e tregtisë dhe të çmimeve, të tarifave, reformat ekonomike në Shqipëri, siç është privatizimi i ekonomisë, ristrukturimi i ekonomisë, përfshin në të njëjtën kohë reformën e sistemit financiar, sistemit fiskal, sistemit buxhetor, sistemit bankar në Shqipëri, me një fjalë, gjithçka që ka ndodhur në 30 vite në transformimin e ekonomisë nga të gjitha qeveritë shqiptare. Ditari i tranzicionit ekonomik, çfarë është për një lexues të specializuar? Besoj që për lexuesin e specializuar, por jo vetëm, kjo kolan është një zgjim i kujtesës mbi atë që ka ndodhur në ekonominë shqiptare. Unë e ndjeva për detyrim, e ndjeva për një borxh ndaj lexuesit të specializuar, por siç e thash, jo vetëm ndaj të gjithëve, që ky transformim i madh i ekonomisë shqiptare nga ekonomia komuniste, nga ekonomia e centralizuar, pra që ka zhvilluar Shqipëria pas vitit 1944, mbas çlirimit të vendit, dhe deri në vitin 1990, që ajo filloi të transformohet në ekonominë e tregut, është një transformim historik. Bota dhe natyrisht dhe vendi jon nuk ishte parë një kalim nga komunizmi në kapitalizëm. Kishte parë zhvillimin e kapitalizmit. Dhe si thot Nobelisti i shquar Stiglitz, është kalimi nga komunizmi në ekonominë e tregut, nga ekonomia centralizuar në ekonominë e tregut, është një proces i papar ndonjëherë dhe shumë i vështirë. Këto vëllime të përgatitura nga ju, sigurisht do t'i shërbejnë kujtesës historike dhe jo vetëm të Shqipërisë, apo jo? Padyshim, çdo histori e një vendi ka të gjitha aspektet. Dhe po të kthesh kokën mbrapa, janë shumë pak vepra të cilat lënë gjurmë në zhvillimet ekonomike të vendit tonë. Po t'i kthehemi historisë, kemi personalitete të shquara të cilat kanë lënë mendim, veprën, është Mitru Shkoteli, është Luigi Gurakuqi, është Tekis Selenica, është Agjishkoza, të cilat kanë lënë
gjurme dhe vepra në historinë e zhvillimit të ekonomisë dhe të financave deri në çlirimin e vendit. Mbas çlirimit ka personalitete shumë të shquara që ka lënë përsëri gjurmë, por historia është e gjatë, ajo ka periudat e saj të ndryshme dhe na takon ne dhe të gjitha atyre që studiojnë dhe merren me ekonominë të lënë edhe pjesën e këtyre 30 viteve e më pas të tranzicionit ekonomik shqiptar në ekonominë e tretë. Profesor, çfarë jeni duke shkruar, çfarë po përgatisni ndërkohë? Unë besoj që në fund vit do të shtohet vëllimi 9 i kësaj kolane, i cili përfshin këto 2 vitet e fundit dhe përcjell qendrimet e mia për problematikat e ndryshme të zhvillimit të ekonomisë së vendit tonë, natyrisht në raport edhe në lidhje edhe me zhvillimin e ekonomisë rajonale dhe përgatitjes tonë për integrimin në Bashkimin Evropian. Faleminderit profesor dhe për gëzime për këtë punë kaq të mrekullueshme që keni bërë. Faleminderit edhe ju.